Përshëndetje të nderuar miqtë e mi. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Rrëfime Jete për të ndarë një rrëfim të dhimbshëm. Do të flasim për një nënë, do të flasim për një grua e cila ka shkruar rrëfimin për djalin e saj. Djalin e saj që tashmë nuk jeton. Amanetin që i biri i la, por nusja përzjodhi që të shkon të martohet me dikë tjetër dhe kjo nën nuk e takon dot nipin e saj. Rrëfimi është shumë i dhimbshëm dhe do doja që ta dëgjoni në mënyrë të detajuar, do me thënë ta dëgjoni krejtësisht rrëfimin që ta kuptoni se çfarë bëhet fjalë. Unë jam një nënë dhe kjo fjalë sot po më dhëmb më shumë se kurrë. Jam ajo nën që dikur realisht kishte gjithçka. Dhe sot jetoj vetëm me kujtimet e mia. Me fotografi të zverdhura dhe me një amanet që më rëndon në kraharor çdo ditë të jetës time. Djali im ishte drita e shtëpisë. Ishte i qeshur, ishte i butë, ishte punëtor. Që i vogël më thoshte, nën, mos u lodh, jam unë këtu. E rita me sakrifica, pa baba, pa mbështetje dhe pa lukse. Veç me zemër të pastër. Kur u martua, realisht si çdo nën, edhe unë, mendova se më në fund do pushoja pak shpirtin, do të ndryshonte jeta ime. Thash, Zoti ma shpërbleu mundin, djali im krijoi familje. Kur erdhi nipi im në jetë, zemra munda më dysh. Një pjesë ishte për djalin, e tjetra për atë foshnjë që më buzëqeshte, pa e ditur se jeta e vështirë po e priste.